kon rolit të kryeministit aktual, Tmali Xhi, ka pasur rol si shqiptar që është në këto zgjedhje apo ka mbajtur një qëndrim neutral në komunën e Tuzit? Po shikoni, numërin e kam thënë edhe herëve tjera në studion tuaj, se Dritën Abazovicin në pozitën që është sot nuk e ka prur shqiptarizmi i tij, por një farë kozmopolitizmit i tij shprehur në çdo mënyrë që unë jam për kozmopolitizm e jo për parti shqiptare. Konkretisht në komunën e Tuzit si organizim ka pasur një marrëdhënie bajagi të mirë me udhëhecit, gjithsesi me ministrinë dhe me vetë Abazovicin, kështu që këto edhe investimet kapitale kanë shkuar shumë në rregull. Mirë, po në këtë koncept këtu, në këtë konstelacion të fuqive të në zgjedhje, absolutisht nuk është ndije as ndikimi e aq më pak zëri i Abazovicit.